A kam gjëna që unë punoj, kjo është motër që pyet, i mbaj 2 punë dhe gjitha paret ja dërzoj burrit për t'i la borxhet se ka shumë borxhe. E ka vazhdu pyetjen, pas e ka thonë, a bana ma nejherë, unë mi do 50 ose 100 euro, edhe mi a qu prindrëve të mija, jo prindrëve të vetë, dhe ma thonë, ndoshta pa dit burri, ose edhe duke dit, po me a dërgu prindrëve me nda. Nuk kanë gjëna motër kja, nuk kanë gjëna. Është parja jote parimisht, edhe pse kemi thonë, nuk duhet të bëj fitne me thonë që s'ki drejt me adhon burrit, ose nuk thamë se ka drejt aj me ta marrë ty kret, me gjithë një mesatarë. Po në rrasë të tila, ti alhamdulillah po punan, po i dërzon parët në shpe, burrit tani ti adhon, borxhet inshallah janë borxhet halalet, nuk janë borxhet haramit, kazinove edhe të kredive edhe ku e diçka. Inshallah janë borxhet halalet, keni përfitu për aty në pareve bërë që i keni marrë, edhe tash po i lani bashkë, edhe aj edhe ti. Diçka dan prej aty në pareve, ka mirë kuptim edhe burri që është fisnik, që është bujar, që është burr, taman burr, ai e vlerëson punën e gruas, edhe nuk e nal 50 euro, 100 euro dhe 200 euro nëse ka nevoja mi ia çu gruaja prindërve të saj. Gjithmonë duhet me ekzistu mirë kuptimi. Prindërit për burrin, prindërit e gruas janë sikurse prindërit e vet. Ai duhet mi vlerësu bilaj vetë dhe duhet mi u çu diçka nëse ka mundësijat. Pra, jo mi trajtu si të huj, se te ke fundit ti, qysh po i respekton prindët e ti, nëse ai ka gjallë, edhe ai respekton tut. Baba dhe nana e ti, e jote në falë, në këtë rast, duhet të trajtohen gati në respekt, sikurse baba i vetë dhe nana vetë me konë. Prandaj, edhe nëse nuk i tregon, s'ka problem kur gja. Vetë gjithmonë, unë këshilloj që secili burr i ka ato mentalitetet e veta, i ka ato hujet e veta. E është mirë gruaja me kuptu hujin e burrit vetë. Edhe pastaj secila me komandu situatën, me kujdes, me mençuri, me pak largpamësi, që mos marr deri tek konfrontimi me burrin. E din që burri është tip nervoz. S'ki nevojë çdo detaj me i kallzu. E din që është cikrimtar, s'ki nevojë çdo detaj. I mshef do sane. Janë të lejuara për një dobi më të madhe, për mos marr deri te keqkuptimi, deri te përçamja, deri te urrëtia. Edhe me kalu jetën duke i mshel syt në gjëra të cilat janë të vogla edhe për hatër të disa gjërave më të mëdha i sakrifikojmë do më të vogla.